Skena e parë, epizodi 10, hera e dytë. Aksion. Afrem, që shpo do këna bre në kamerë? Qërë mi kejtë lëkt kostumet, mësë më thuj tani jolla sti posh, sti posh. Qa dhëmë? Po dhëmë matë borë su një bëj. Ka të zëma po do këna mirë. Qysh? Qysh su në bënë matë mirë? Psa ta shu në bënë matë mirë? O, Afrem, o, mësë më bëti mu matë mirë, veç që të më normal që ashtu qysh jam. A peti erën e kalu me që shdolla krytë sa një shenek, dora e modhe tu kom të satëro. Lebe, Afrem, gëm, kap qitë në 50 që në kamerës, edhe që ashtu qyshin a marrë vesh, u s'dip se po milion fjallët. Okej, në regull, hajt. Në regull, u kry, bra, Afrem, qka pret? Pas i keni kry gjinglën, a? Milet, që tu e gjinglën? Përshëndetje shikues të nderuar, tani vazhdoj me jinglën e serialit ton, O si nuk kam një grusht të fort, t'i bi mu në zemër që s'bëzon. Ema ne vazhdoj me serialin. O si nuk kam një grusht të fort, ti bi mu në zemër që s'bëzon. Që s'bëzon. Që s'bëzon. Afrem, thirrë agentin se u gry gjingla. Shikues të nderuar, jeni me rubrikën e marketingut. Këto produkte që po i shihni këtu janë produktet më të mira në treg. O agent. Çaj ka bën bre vëlla? Po nuk thuhet kështu me nervoz, po këta janë sponsor, duhet tu kesh edhe lejë natë tonash, krye mas ti bën çka dush, hajde loç se s'ka kuptim. Hajde se s'tan sponsoron kërkosh, hajde. Mirë u bo. Shikues të nderuar, jeni me rubrikën e marketingut. Këto produkte që po i shihni këtu janë produktet më të mira në treg dhe me vetë faktin që janë në emisionin ton, nuk kanë kur farë konkurence. E drejta për t'i bler ose jo është e rezervuar ekskluzivisht për ju. Ju dini, ju grahni. Qashtu bra agent? Që kjo është? Nima, poshtë zotin, a që kjo ku ka? Se s'pedi unë po dollë kesh. Libe poshtë zotin. Përshëndetje, fansa me emisionit ton remake. Sonte emisioni është shumë i veçantë, njëri se ngërthen. Ngërthen një musafir të veçantë. E ai është Cipridën Cullaku, reperi më i njoftun në vend. Cipridën, faleminderit shumë që ki pranu më konë me neve sonte në emision edhe me këtë fansat e tu. Që me thonë, faleminderit shumë që më keni thirë. Faleminderit. Cipridën, ti ki arrit sukses shumë të madh. Edhe këtu në vend, edhe në këtë botën. Fama jote s'ka kufi njeri, s'ka kufi. Sidomos me këngë të këtij albumit të re Sunrën me neve, që po janë në këtë top listat njeri, në këtë top listat po janë, edhe thjesht kisha dasht adin me na fol ma shumë për albumin. Respekt. Që me thonë, albumi Sunrën me neve, që me thonë gotë shumë, o ngu shumë, edhe njerës të kanë ngu, që me thonë ju ka pëlqy shumë, edhe pse ju ka pëlqy shumë, e kanë ngu, me thonë. Për që ata, me thonë, albumi Sunrën me neve ka sukses. Po, shumë mirë, faleminderit, kënga, a mundesh me na fol ma shumë adin për fansat ton, për këngën hitin e albumit, këngën Kërk, Lana Del Rey.
Respekt. Që me thonë, Kërk Lana Del Rey është një hit, o bo shumë big, se une jo munu, që me thonë diqka. Që me thonë, kundër këtyne tjerve që knojnë edhe së thojnë kur gjë, për që ato edhe njerës të kanë ngu shumë, që me thonë, edhe ka nga kam ri në altë, shumë në altë. Po njeri shumë në altë, edhe unë po besoj që kam ri shumë në altë, e kisha pas qef edhe na, edhe për krejt fansat që jënë të na këqyr, në këse kishe mujt me na knu kongën live këtu në emision të na. Respekt, që me thonë, une që të punë e këm, une veç repovati, nuk bëj, që me thonë kur gjë tjetër, për që ato ju më keni thirë këtu, edhe po ma jep mundësin me repovat, që me thonë, unë të falenderoj, se bëj me qef, është, që me thonë, gzim kër unë në repovati, pa tjetër. Faleminderit shumë edhe na, shumë kishim pas qef me dëgju me qef, kështu. Ti pridon qka? Ti pridon qka? Qakni bo ju, qakni bo ju. Kom shumë kjerë, kom shumë pare, kom shumë femna, kom shumë kjerë, kom shumë pare, kom shumë femna, Njeri, që kjo kong pat shumë flow, o kam silët njeri. Respekt. Shumë kisha pas qef me ngu. Që me thonë, ka nga Kërk Lana Del Rey është pak, që me thonë, dis, qëtu ja u qetë reperave pak, ja u qetë rethin, ja u rej mas qafe pak, se, që me thonë, ata nuk thojnë kur gjë në repturat e tyre, i kanë dy fjallë dhe qaq. Që me thonë, une thëmë diqka. Faleminderit njeri, kisha pas shumë qef edhe unë e kuptohet për edhe krejt fansat e remake-it me dit qëfar plane ki për t'ardhme njeri. Respekt, une që me thonë, kom qef me folë për t'ardhmen, që me thonë, besoj që edhe në t'ardhmen kom me folë për t'ardhmen. Plani qëtash kështu që është, që me thonë, qëtash që kom me bu, është që kjo kongë Kërk Lana Del Rey kom me bu bashkëpunim me Dafina Zeqirin. Që me thonë, ajo e kënon gjysën, unë e gjysën, seni ka me dalë bombë, respekt. Qysh përmenan gjysën aja gjysën ti? Që me thonë, që për shembull, unë e thëmë, ci pridon qka? Dafina thët, Dafi don qka? Mas nej, shkon, qakni bo, ju, qakni bo, ju, të e thët Dafina. Tani, unë e thëmë, kom shumë kjerre, kom shumë pare, kom shumë femna, kom kjerre, kom pare, kom femna, shumë. Nice njeri, nice. Qa kishe pas në i sen adin me thonë për fund për fansat e tua? Ki në sen me thonë fund? Që me thonë? Thuje që shdur, veç thuje. Për loverat, respekt, matë për ejterat. Aha, njeri, nice. Ky keni mesazh fenomenal për krejt nxënësat e shkollave të mesme. E tash, faleminderit shumë, si pridon njeri, faleminderit shumë që ki pranu me ardha. Respekt. Shikues të nderuar, fansa, shihemi javën e ardhshme. O, mirë se erdhët qifti i ri. Gjithmonë vjen mirë kur një qift i ri si ju vjen të konë mu barazu. Faleminderit për një pritjen o plak i urtë. Sepse njeri të ti vjen për nevojës, e jo për qefit. Prandaj e qmoj shumë punën tuaj të shajnë. Faleminderit shumë. Arif, hajde fale një fjallë si burrat. Kur burri kullët, gruja mshelet nodë pejtute. Mos e ka marrë Covidin e pjanë gjithë. Ja, jo, pas këtë paparazit madhe. Ja. Arif, kush e ko venin në kushinë? Kusht është undë, plak i urt. Kush ma pak e kush ma shumë. Emine, kalëzëm të mu kush e ko venin nodë?
plak i urt, se cili vendin e vetë. Kur është një njeri ullet në foteli, kur janë dy njerëz ullen në kauq dysh, ndërsa kur janë tre në tresh. Po, plak i urt. Unë e kom venin fotele, kjo në kauq dësh. Ish ba këti Arif, më kalëzën ti mu pse ti në fotele, pse kjo në dësh? Se kjo edhe kur qohët, edhe kur bjen gjumë, është vetë e dyta. E vërtet, o plak i urt, përkundër Arifit, që gjys bjen në flajt e gjys qohët. Bile edhe fotelja e madhe për ta. Mirë shumë qiftiri, po më vjen mirë që po keni tendenca më përmisu. Unë ja u kësha dhonë disa detyra kështu shtepijake për me i bo, mas nej, mas i ti kryni këto detyra, vini edhe për një seancë tjetër, ndështa edhe seanca javore. Arif, ti do me thonë, kur t'hin në ud, ke me bo një vit kuqe, me caktu e kufinin për grunë tone, që kur t'kalën a janej me dit ku e ka kufinin. Kjo mund me kalu kufinin vesh nëse ti ja le janej thue, Emine, hajde knina. Unë e plak i urt, a gudzoj me shku në kuzhinë. Po ti gudzon me hin kuzhinë. Ama dësh me hin kuzhinë me një thu për t'hullë, që kur t'hin mrena edhe vjen gruja të përzijet aty në kuzhinë, ti ja kalëzë veni një djek thu për kom me bing, që më të shu hapsina të pa kopten me manovru e ti. Më falë, o plak i urte, kur vjen ky Arifi me thu për komve në kuzhinë, që ka me bone? Emine, kur vje kjo me të rej thupër, ti aty në kuzhinë është e rinjët, e kje të halusën, e kje fërterën, e të merë njënën për aty në matë mdojavë, e ti qepon pak si që të sin të kim për i poshtet aden. E vik! Ja, me djathëna me të majtën. Po tash, me cilën do shkrum? Me qëto. Ma i shënime se mas nej po harron e po thuz, diqam thas. Detyra tjetër është që sa herë të vjen burri për pune, gruja do të me pas një supë gati. Supën me qka? Po zakonisht mund është diçka nej supë thjesht, për shembull supë me fide. Me qitë një farë mënyre, me pas mundësin tani në atë supë ti me qitë qetësus, me qitë që si analgetika që si qetësus, edhe në këtë mënyrë burrin me nëzonë gjumi, si e mas miri. Që me mujton e me flajt mirë, apo kupton? Emine, dhe më thonë, kjo ty të shliran që me mujtë me i kryti tani punë të tua. Për shembull nëse e ke pas dika në dollap, e qëtë jashtë, nëse ke pas me full me të shpisat i jashtë që i kinë FaceTime, bën muhabet me ta, ose nëse dënë me shti për gratë tjera, mune me bëhatu në për grupet e juaja gratë maniake tjera që i keni. Shumë mirë. Ose me ledzu farë libri. Ja, Emine për libra nuk keni kohë, ata o kondesh me ditë qatë herë kur i një martu. A plak i urt, a kina i kshil për neve kur të flajmë, qa me bo? Atë nuk di. Ja, une për shpajs, në dhëmë fjetis edhe në banjo, nuk jam une e keni zyre nëmër 3 këtu më njerë. Faleminderit shumë, o plak i urt, sepse këshillat e tuja na kanë nimu të mase. E vëshëm e vërtet, plakosh. A më do kam the plakosh? Po vallat tha. Balkeq. Pse më re keq, i thash mënyrë për gdhejlë se plakosh. Dini jashtë? Dini jashtë ju, ka ardhë koha jonë. A kë i jeni të arrestum për pabarazi gjinore? O plak i urt. Ka orë një qift të gjinis njejt, po pret mu barazu. Mirë ditja. Unë jam shkencëtari i gjuhës shqipe. Gjuha shqipe ka shumë fjalë në mashkullore dhe femrore. Sot do t'i kthejmë fjalët mashkullore në femrore dhe anasjeltas. Për shembull, ditit e javit, i hani, i marti, i mërkuri e tjera. Ose muajat e vitës, janarja, shkurtja, marsja, prilja e tjera. Ose vatrit e intelektualizmës, Astri Zubja, Pagarushi, Belonici, Kijevi e tjera. Përveç fjalëve mashkullore dhe femrore, kemi edhe fjalë asnjajse.
Për shembull, kujtim e Dona James, apo Bülent Ersoy, ose edhe Emel Sain. Këtyre fjalëve nuk ke çfarë t'ju bësh. As nuk mund t'i kthesh në femërore, as në mashkullore. Sot kthyem fjalët mashkullore në femërore dhe anasjelltas. Dhe përmendëm fjalët që as nuk shtyhen, as nuk ngrehen. Javën tjetër do ta definojmë një fjalë tjetër. Ditmirja. Mirë mbrëma shikues të nderuar të emisionit Në këpucët e mia. A keni menduar ndonjëherë se si gjuhës shqipe nuk i dolën mjaft shkronjat e alfabetit, po u dasht që t'i bëjmë bashkë edhe nga 2 shkronja, që t'ju a lehtësojmë shqipfolsve shprehjen. Sonte në studio kam doktoreshën e shkronjave të bashkëdyzuara, zonjën Njomza Dhaka Thumani Njala Gjaravia. Zonja Njomza Dhaka Thumani Njala Gjaravia, mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta. Njomza Dhaka Thumani Njala Gjaravia, a mund t'na flasësh pak për rëndësinë e shkronjës një në alfabetin tonë? Po, patjetër, shkronja një është shkronjë totalisht e panevojshme në alfabetin tonë dhe duhet të hiqet e gjitha, sepse është shkronjë diskriminuese. Diskriminuese? Po, është totalisht diskriminuese. Është diskriminuese sepse nëse ekziston shkronja një, atëherë pse të mos ekzistoj edhe shkronja, për shembull, fjala, apo djali, apo mjalta, apo zjari. Njomza Dhaka Thumani Njala Gjaravia, si që po thuni ju, ko ka mirë që si cilën fjalë që ekziston ta fusim si shkronjë të alfabetit. Kishte me qenë gogja lehtësuese. Mirë, përveç shkronjës një, cilën shkronjë do ta kishe hequr nga alfabeti? Shkronja e parë që duhet të hiqet nga alfabeti është shkronja Z. Po, Z-ja. Po, Z-ja sepse është totalisht e panevojshme. E pse bash Z-ja, zonja Njomza Dhaka Thumani Njala Gjaravia? Sepse shkronja Z i ka vetëm një faqe gjysmë në fjalor, dhe nuk na duhet gjë. Mirë, po për shembull zizillonja, si ti themi? Shumë lehtë e zaventon me zizillonja, që do të thotë të gjitha fjalët në shkronjën Z kalojnë nën shkronjën Z në kategori dhe në kategoritë e treta. Dhe kështu mbetet fjalori jon me alfabeti jon me 35 shkronja të mëdha të shtypit. Po m'duket ide e qelluar, por fshatit, për shembull, fshatit Dzërdz, si t'ja lëm emrin zonja Njomza Dhaka Thumani Njala Gjaravia? Jo, fshatit nuk e nevojë, absolutisht janë ndrosh emrin. Fshatin ashtu e lënë se ka emrin, sepse 5 vitet e ardhshme kështu ashtu do të zhduken të gjitha fshatrat, sepse siç e dini, të gjithë fshatarët ja kanë mësyer qytetin. Njomza Dhaka Thumani Njala Gjaravia, për fund, më tregoni, ju lutem, çfarë mendimi keni për shkronjën L? Shkronja L është shkronjë shumë e mirë,
por pasi zhdukja e saj veç se ka filluar të ndodhë në Shqipëri, atër mendoj që shumë shpejt do të ndodhë tek ne. Nan, am i lapqint. Lapqint e djalit. Shikues të nderuar, faleminderit që ishit me ne sot, kurse me ju, zonja Njom Zadhaka Thomani Njala Gjaravia, do të shihemi përsëri javën e ardhshme me shikues tjerë. Faleminderit shumë. Ju faleminderit për këpucët. Agent? Qa ki mëre? Ej! Qa të go mëre? E ke po që shpo më del ftyra aty në Messenger. Po do këna se shtrëp. Afrimit e s'pjanin as vja pola, e vish me kry punën e vetë edhe kja makfirja se dresh. Ma ros kry në qërk fëp, edhe me pak me një varë brushe ma shky ftyrën atë më të. A me ke po më në emision në fkalum ti? E ke po që të këtyra më ka një kejtë më të. Qështë po agent? E ti ke po ftyra që më ka një më këtë kejtë. Qështë po agent? Po më ka dojnë ftyra se e shky me krejt. Qu se kom një det mirë, qu. Qu mëre, qu se kom një det mirë. Për ma? Qu se kom një ide shumë mirë. Qu. Afrim, a pe provon që tash më qitë shëmtuar. Hajtë provoje, shanta nuk ki, a më hitë nuk ki. Shi jemi naltë.